Nërësishme është që të flitet për problemet të thelpsore uh, që ka vëndi, sëpse gjdo qeveri në fakt të që gjdo hap ta të në, në favor të vetë Propagane dhe ta trumbetoj. Zotë i Rama tha që ne u ullëm me dignitet në atë tryezë. është nga shtyllat kërësore të kryeministrit kjo që Shqipërisi është rritur digniteti. Dhe vërtet, në të njëtën kohë të del e dhëna nga Eurostati që gati gjysme popullësisë së vëndit tëndë është e varfër dhe është po, vëndi më i varfër edhe më se vëndet si e rajonit. Unë nuk e disi kategorizon dignitetin, Zoti Rama, nëse digniteti është se kemi një kërë që nga fleta anglisht dhe i takon që të tërë e bën foto edhe bën batuta apo ju jep në një pjat pizza me portret dhe i kënaq, apo dhe i korrupton, po më no, shritur dinjiteti i Shqipërisë. Patjetër, sot kemi kryeministër Mondan që bën titrat e showbizit apo gazetave evropiane. Po nëse është për dinjitetin e pasaportës shqiptare, e unë të ndjerit shqiptar, unë mendoj që ne sot jemi me dinjitetin më tullet një historinë tonë. Sëpse unë kërë shkojnë në Angli, më kontrollojnë me shumë, shumë, shumë mm -hmm. kujdes, mm -hmm. Dhe kur dal nga Anglia, i vetmi avion që kontrollohet dhe me qenë që nuhasin për para, është avionet drejtë Shqipërisë. Edhe kur shkon në Europë, policët të ndalojnë dhe me njëherë dyshojnë si një i ri që merësh me aktivitete kriminale. Po në të njëtën ko, edhe po të aplikosh, të shojnë për punë, të shojnë si kur ti po vjenë për të marrë një azil ekonomik apo azil politik. Pra digniteti i të qenurit Shqiptarë, dhe i të qenë njërit Republikë Shqipëria, sot është në nivellet më tulta. Të kalojnë pasaj dhe të digniteti personal që gjdo njëri e merë me vete dhe shkonë në dark të fmijet e ti, flasin statistika, 26% varfëri, Shqipëria nuk ka pasur asë njëherë. Me gjithë se është populluar. Pra, kur ka një shpopullim, pritet që varfëria të bjerë edhe në njërë artificiale, sepse njerëzit që s'kam para, që që janë varfër do ikin. Që rizikojnë varfërin ose përjashtimin social, të më no. që ti je aqë i privuar, se ti uh, nuk bëndot njëtë sociale si, a si tjetër, të gjithë të tjerë. A tjetër dhe, dhe, dhe për fatë keqë mund të kojnë që ajo përkon edhe me votuësit e djathë, pra votuësit opozitarë. Pra nëse mund themi uh, opozita është uh, 26 deri në 60%, pra le themi ata që janë kundra sistemi, nuk janë pjesë e sistemi, tjetër që votojnë për dënë apo zvotojnë për dënë, uh, ta garantoj që këtë 26% nuk janë antarët e administratës publike, që janë bitë 200.000 veta. Nuk janë asë uh, biznesmenet që bëjnë tendera inexistent si 5D-ja dhe pastaj zhduken nuk janë asë punojnë sa këtyre kompanive, sepse janë pjesë të tyre. Nuk janë asë analisët në për studio të medjave dhe asë pronartë e medjave. Janë shqiptarët që sot mund t'jen lodur, janë lodur nga politika, kanë umë shpresën të politika, dhe në bitë gjitha kanë umë shpresën se këj vëndo bëhet. Dhe këtu fillon përjashtimi.